Si të ruhemi, thot, nga ziliqarët. Mënyra më e mirë për të ruhet nga ziliqarët është maj men këta tre këshilla. Një, kërkoj ndihmë Zotit. Kul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri naffathat fil uqad, min sharri hasidin idha hasad. Pra kërkoj mbrojtje Zotit, ruaj Zotit, se çfarë do që të bësh ti, ai ziliqari ka zon prit vëlla. Miz me kap ti, thotë, kapi. Ai mund këtë marr aeroplan për vete, mund këtë marr një avion, si duket as i gjatë përballë asaj mizë statë, gjithë stresi i tij është kë miza jote. E para gjë duhet të kërkosh mbrojtje Zotit, vetëm Zoti mund të bëjë dërmon me këta njerëz. E para. E dyta, mos i ekspozo të mirat e tua përballë këtyre njerëzve. I them në jepë në një vlaj që të regon, i të regon të mirat me qësisë në takimi, dhe më vlaj, mos më burë, për Zotin e më vlaj, bilen, përgjësi dhe në shumë të nërastë, gjitha gjonë që i ka të regon në për takimet dërtim, i sukseshëm. Pse duhet, mos i ekspozo, mund tjetë e që ke përbal, ziliqarë dhe mund tjetë e që ke përbal, dasha mirës për mahnitet, dhe të këput njësoj si ziliqari, mos i ekspozo. Kush është kjo? E dyta. Nëse ata do të përballen me suksesin tënd, apo më të mirën tënd, mos u azmava. Futi në një nën, kështu që thotë, valla, isalla po bëhet, po s'më duhet, keq punë, futi në diçka të tillë. Aty e kënaq atë, dhe shun zjarrin e zilis ti. Kër i thuti, po më po, bo, po me thonë drejten, prap, akom, ha, thotaj, në duke se si ka bo hala. Tak, i bjerë zjarë. E dyta mos e ekspozo. E treta, boj dhurata. E shu, ja shu zjarë në zilis. Merë që rase, boj në i dhuratë, qoj në i gjonë, s'ka problem. Sepse në momentin që shkon dhurata, shuhet energia negative, bie, shuhet zjarri. Të regjona maj, menë.